faqja që ju po përgatiteni të shikoni është një parodi lajmesh. Kronikat nuk bazohen krejtësisht në fakte konkrete. Korrespondentët dhe analistët nuk janë gazetarë në film. Ndaj opinionet e tyre, mos i merrni të mirëqëna. Përpara jush, Agim Bajko! Përshëndetje gjithëve dhe mirë se vini në Bypass Show. Si zakonisht më lejoni që të falenderoj Uin, Spring dhe Agna Group për freskin dhe këthilcin që ato na sjellin nëpërmjet mbështetjes tyre. Faleminderit Agna Group. Sa po u njoftuam se një fshatar i zonës së Mokrës ka zbuluar atë që kërkoi prej sa e sa vitesh dhe që nuk arriti ta gjente dot as edhe një prej ministrave të mbrojtjes. Le të kalojmë më një herë linjën në Mokër dhe të flasim me zotin Taçka. Përshëndetje zoti Taçka. Jo Taçka, jo. Taçka me e. Okej. Okay. Jemi në lidhje të drejtë për drejtë me zotin Taçka me ë nga Mokra, i cili vetëm me një shatë dhe një lopatë ka zbuluar atë që të tjerët nuk ja kanë dalë dot që ta zbulojnë as me mjetet më të sofistikuara të kohës. Mund të thoni për publikun se çfarë keni arritur që të zbuloni? Po tashi, theme, se unë do të kem zbuluar thesarin Ali Pasha të Pelenës. Po, si arritët ta bënit këta? Po ja, po punojam të kërën, se tashi kemi dhe kotë mbjellë, se kuptono? Kuptoj. Ha. Pra, po punojam tokën me lopatë. Edhe kur po ngulljam lopatën, dhe unë e kisha kshu dhe po e ngulljam, tak, më ngjec lopata. Me thënë të drejtën u bëra kurioz. U bëra kurioz dhe një të lën lopatën, një të merë shatën, edhe fillova të gërmoja. Dhe pasi kisha gërmuar, kërë gërmuar kërë gja, ore, shati më hasi e një sënduk të vjetër. Po të ishte një i mafë. Po ja, që të them? Kutona? Mirë, çfarë ndodhi pastaj? Po ja, fillova të pastroja sundukun. Ëh, se doja ta nxirr jam jashtë dhe të shikoj ç'kishte brenda. Kutona? Dhe e nxorët. Si nxirja më? Po ku nxirja e ym? Po ai ishte një i madh, e i rënd. Po mirë, pse nuk i kërkuat ndihmë për shembull fqinjve? Po mam bregimi, kujt i kërkoj ndihmë për? Ai koqiu që kam përballë, ka 3 muaj më ka bllokuar rrugën vetë tashi, s'di ka dalë në shtëpi. Kujt i kërkoj ndihmë? Edhe vajtat e ky koqiu tjetër që kam, ka shi, kuptona? E di them ti, ore, do am ndonjë mosha valla. Po ti kur s'ndim ona ju që ke për ban, valla. Ç's kërkon nga unë? Edhe i ka shtë beja. I ka, fash po marr ta të shtëpisë. Tu marr një herë ta të shtëpisë, thash ti ja hymi ata tenge. Jo bre nuk nxirë. E di zishte. Blum, ç'të të them? Po mirë, po si e zgjidhet? Tashi. Kam unë një djalë dajo që më ri da Amerikë. Kuptona? Një ta ma në telefon, dhe shku, ore, këshu dhe e kam halë, si ju ma zgjithë shash. Ti me dha mua, do vesh të komshiu dhe, dhe me atë do qash halë dhe, ta i që ke përbalë. Heç të beje, a, ty i vajta. Edhe i thash, ore, digjo, do të anëzirin bashkë sëndukën, edhe gjysmën e sëndukët, që të ketë brenda, do t'i marrësht ti. Gjysmën ti e gjysmën. Po mirë, komshiu ju e pranoj ofertën? Jo, se pranoj, në fillim do me thënë, se pasaj më mbrapa, u bindë. U bindë edhe të dy edhe nxorëm, së ndukën më në fund. E po tani, unë edhe gjithë publiku jemi kuriozit të dim se çfarë pasurie ishte fshërur brenda në sunduk. Ja, ta them unë. Brenda ishte një qypi vogël prej balte. Më kuptono? Mirë, brenda këti qypi të vogël, çfarë kishte? Ja, shiko, ta të patregoj unë, se kam e vete. Ja, këto kishte. Shikono? E çfarë shkruhet në ato copa letrash? Në to letra, të gjitha shkruhet shkruhet marrveshje. Po, marrveshje shkruhet. Vetëm marrveshje, kaq, s'ka gjë tjetër. Do me thënë gjithë kë mundim për ca copa letrash, ë? Jo. Pra, nuk keni gjetur thesarin Ali Pashajt? Po jo, që thesar kemi gjetur, ku kishte thesar aty? Por, kam gjetur një mik, dhe si që thonë fjallës urt, kush gjen një mik, gjen një qiflik. E, Vrilalke, miro! Mirë. E, o të keqen. Ja, ky është i fqinjin që kam përballë. 27 vite që jam grindur me te. Por tani, e kam mik, e shkuar miku të. E po, me këtë përqafim të ngrohtë dhe miqësor, po e mbyllim linjën nga Mokra dhe e çojmë pak kilometra më tutje. Në Korçë, ku kemi zbuluar edhe dikë tjetër që ka gjetur një çiflik. Shefat e diplomacive të Shqipërisë dhe Greqisë në muajin janar u takuan për të zgjidhur shumë nga çështjet e mbetura pezull mes dy vendeve. Ditmir Bushati dhe Nikos Skoxias u akomoduan në një prej hoteleve në qendër të Korçës.
Pre shumë kohësh, ministri ynë i jashtëm është duke negociuar me atë grek për të arritur një marrëveshje që do t'i japë fund që të gjithë problematikave që janë krijuar ndërmjet dy vendeve tona. E vetmja gjë që ne do të kërkonim nga negociatorët është që të marrim vesh se në cilin vend do ta fshehin ata marrëveshjen në mënyrë që ne të mos e pësojmë si taçka me ë. Ndërsa pritet një takim mes kryeministrave Rama dhe Cipras për të firmosur marrëveshjen mes dy vendeve, ende nuk dihet asgjë për marrëveshjen dhe detajet e saj. Negociatorët kanë vendosur që jo vetëm marrëveshjen ta mbajnë të fshehtë, por edhe detajet e saj të ne i japin të fshehta. Sa po më njoftua nga regjia se një turiste e uaj pas ka gjetur një mesazh brenda një shishe e qelqi në bregdetin e Shëngjinit. Fatkesisht, në mesazh nuk thuhet asgjë për marrëveshjen me Greqinë, kështu që për të marrë vesh se çfarë po ndodh me marrëveshjen, ose duhet të presim në një tjetër shishe me mesazh, ose duhet të pyesim ndonjënd që mund të ketë marrë vesh ndonjë gjë se pse mbahet e fshehtë marrëveshja. Të gjithë marrëveshjet bëhen të fshehta dhe nuk prezantohen para publikut. Paqë unë nuk gjykoj këtu që ka pasur dhe shumë marrëveshje të fshehta. Uroj që kjo qeveri ka përpara për të bërë disa marrëveshje që janë të rëndësishme jo për atë, po për Shqipërinë. Edhe mos i bëj të fshehta, i bëj transparent. Dhe kemi këtu çështjet me Greqinë, që janë 2-3 dhe duhen bërë transparente, ku po shkojmë, ku vjerë detar. Dhe ky blok marrëveshjes, shqiptarët duhet ta dinë, kjo është shumë e rëndësishme. Janë tentuar disa herë marrëveshjet fsheta këtu, pa jo për armët kimike, marrëveshjet këto për emigrantët, ky lloj debati, që s'është sqaruar kur në njërë. Dhe me thënë, në natyrën e politikës shqiptare, po sidomos saj qeverie, në fshetësia, dhe me thënë, kapaciteti për të mbyllë punët pa i parë publiku, është bërë liqë. Ne shpresojmë si opozitar që do vi dita që do ta thym këtu. Se edhe këto për teatrin e këto, çfarë janë të marrëveshjet fsheta? Tu janë bërë marrëveshjet fsheta, uroj që të mos bëhen më sepse transparenca është një nga drejtat e qytetarëve. Është nuk është se kjo është më qet, kjo që bëjmë këtu se kjo është komisioni reformës, po këtu nuk lejn mediat me që çka kanë gjykuar këto kryetarët. Unë do të kisha lënë se s'ka asgjë këtu. Ti e zakonshëm, po i kanë heqit mos halakatën deputetet në diskutime shpesh herë gjata natyrës politike. Supozimi i zotit që i është e qëllimi i mbajtjes e fshetë të kësaj marveshje është shmange halakateve të njerëzve që preken nga marveshja dhe këtu ne ati japim aset drejt. Pasi vendimet e rëndësishme është mirë gjithmonë që të mbajnë largë syrit të kamerave ose veshve të njerëzve. Sei un imbroglione, un buffone, un pagliaccio. E allora cosa fai? Ti tiri indietro? No. Ci sposiamo lo stesso, ma ad una condizione. Non accetto condizioni. Quale? Ci sposeremo in una chiesetta in montagna, lontano da tutti. Perché? Perché mio padre non lo deve sapere. Lui vuole farmi sposare Krupp. Në kohë të sotme, kur edhe telefonat kanë sy dhe muret kanë vesh, është e vështirë që disa gjëra ti mbash larg publikut. Edhe pse bisedimet nërmjet palve zhvillohen larg syrit të kamerave, një gazet greke ka arritur që të zbuloj disa detaje të vogla nga marrëveshja. Sipas të përditshmes greke, Protothema, presioni ushtruar nga Nikos Kocias në një kokaj të shkurtër trego faktin se kjo është e lidhur direkt me plane më të gjera politike. Sipas shtypit grek, të dy vendet kanë bërë hapa pas për çështje të ndryshme. Kështu thuhet se Greqia heq dorë nga përdorimi i termit Epir i Veriut, ndërkohë që sipas kësaj të përditshme, edhe Shqipëria nuk do të përdorë emrin Çamëri. Një lajm i tillë i publikuar nga gazetat greke natyrisht që ka shkaktuar mjaft hallakatje në Greqi, por ama këtu në Shqipëri ai është pritur me qetësi të plot. Ai morët vesh që këta u morën vesh dhe bën një marrëveshje mes Shqipërisë dhe Greqisë. Deri më sot sikemi një ditë, nuk duhet ta paraqyjoj sepse është një marrëveshje e rëndësishme, është me një vend fqinj për të cilin kemi të gjithë interesat, bëjmë një marrëveshje të mirë. Ne kemi mira shqiptarë që punojnë atje. Kemi 3.000 vjet histori që rrimë bashkë me njëri tjetër, për të sherrëve të fqinjve, por sigurisht kemi interes të mbyllë. Mirë për sa kohë që nuk shikojmë një gjë të shkruajtur të zezë mbi të bardhë, kemi të gjithë të drejtën të dyshojmë që po, si të thush, po gatuhen marrëveshje që ndoshta nuk janë në interes të Shqipërisë. Gazeta greke Prototherma ka publikuar disa pika të marrëveshjes Greqi-Shqipëri, ku një ndër to është që të mos jetë më në përdorim fjala çamëri. Me çfarë do të zëvendësojmë ne këtë fjalë? Tashi nuk
nuk du t'i hy kësaj teme, se duhet t'a shikojmë një herë, të mos mërëmi se thush me lafet e gazetave greke apo shqiptare, ne gjikojmë që qamëria është një term historik për shqiptarët, nuk shof asë një gjithë keqe, jo për shqiptarët, jo, pas për greket vetë. Se si që ndodhë 25 vjetë konflikte Macedonijë me Greqinë për teza emra, që unë gjikoj që në Balkanin sot në dëshirën për të qenë të gjithë Europian, është e panevojshme kjo lloj diskutimi, që është për librat e historitë, për letë mbetet. A nuk të përmëndësh qamërinë, nuk do të thotë të pretendosh teritoret e qamërisë. Se kemi thënë kur këtë punë, ne të gjithë shqiptarët, nga të gjitha palet, majtës dhe djathët, jemi absolutisht bindur që ndryshim kufish në Europë, dhe sidomos midis Shqipërisë dhe Greqisë nuk ka dhe nuk do të ketë. Në lajmin e bërë publik nga mediat greke, nuk flitet fare për ndryshim kufish, por vetëm për ndryshim emrash, dhe ne dim shumë mirë se sa të fiksuar janë greket pas emrave që nuk u shkojnë fare për shtatë. Pas marrëveshjes së arritur mes kryeministrave Tsipras dhe Zaev, emri i ri i fqinjit lindor të Shqipërisë dhe atij verior të Greqisë do të jetë Maqedonia e Veriut. Nisur nga fakti që grekët gjithçka që kanë në veri, duke përfshirë këtu Polin e Veriut, Amerikën e Veriut dhe Epirin e Veriut, e quajnë të tyren, nuk është çudi që ndonjë ditë ta quajnë të tyren edhe Maqedoninë e Veriut. Tani që shpikën edhe Maqedoninë e Veriut, grekët mund ta kenë më të lehtë për të hequr dorë edhe nga Epiri i Veriut. Por problemi më i madh është hyni. Heqja e fjalës qamëri do të na privonte nga një pjesë e mirë e letërsisë të rilindjes, si dhe të folklorit. Të kërce një pale qame, më ve koka në tavan. Këta tjente qamërisë, jana i ka e djallërisë. Sa hi e u ka kuventi, tje ma me se më le vendi. Nëse për hirë të marveshes, do të nga kërkohet që të heqim nga përdorimi fjallën qamëri? Po, si do t'ja bëjmë pastaj me tregun më të njohur në vend, pra me tregun qam? Tregu shqiptar. Edhe se kur të prishet komplet kjo ambienti, këtu do ngele si emër. Ni do t'a quajmë gjithmonë tregu qam, të plasë për vetën tina. Të i që teme, a e qamëri? Kush do e heqin të qamëri? Do bin dhe akord që ti do heqish një gjohë, do heqish gjohë. Edhe të zgjedhen konfliktet. Se edhe ne duam janinën edhe atë. Në dorën tonë është ajo? Jemi të gjithë një. Kështu që çfarë do lloj emri ti vëmë, emris do të thot asnjë gjë për mua. Jo, tregu shqiptar jemi ne. Edhe çamëri është shqiptare është po. Jo. Kur? Jam kundër. Ky duhet ngelet edhe si vend historik. Mbas 90-s tregtia e parë këtu ishte edhe e lirë. Keni ndonjë preferencë mund të quhet ndryshe ky tregu? Masiv. Tamam, pa. Një treg masiv ku të gjithë mund të blejnë dhe të shesin. Këto si që ka shumë pjesët e Tiranës që quen mas zonë e Lidejmet, Kominatet, Zoguzi, Angunton, ka ngel, e ngelen, kaq. Tregu qam këto, po ka marrë një emër, i lartë është këj emër, për mendimin tim i mirë është prapë. Temi qamëris, qamëri nuk mund të shduki, as kush, se se ajo egziston. Kush mund të falin qamërin, kush mund t'ja eqin? Vetëm qamërin jo, të largohat. Mendoj që do t'i vi dita që dhe qamëria do t'a fitoj drejtën e saj. Ata janë njerës si gjithë grekët, si gjithë shqiptarët. Këto, nuk e kam atë të tregu, po qamëria është një vend që ka qenë shumë i madhë, ta që ju aneksua Greqisë. Janë në pika referimi këto, asë gjo më të e vetëm, si është janë pika referimi. Tu normalisht nuk ka shumë qamë, ka shumë pak. Po, do ngellet pikë referimi. Atë së vendosë në grekët, asë jepet, asë mos e mendoni atë. Po, më shuhet të regu qamë, që kush në ndanimi gjithë shqiptarë, mund jam fare për këto loj patriotizme, apo këshu. Ne jemi gjithë fëmijë tani janë martuar me Amerikane, një prit Amerikane, ti themi qamë mëria për Shqipërisë, ka kuptim kjo? Më falë, jema e zjoti se ata grekët aty, që jam i më të penjë. Natyrisht që askush nuk ja u merë do të grekërve për zgjuarësi. Kështu që duke na detyruar që të mbyllim tregun qam apo të ndryshojmë emrin ati, ata mund të prodhojnë një efekt zinxhir tek të gjithë tregjet e tjerë. Burime të besueshme të bypassit
Mësojnë se Donald Trump i ka kërkuar ambasadore së re që do të vijë në vendin tonë, që gjëja e parë që duhet bëj është të mbyllë tregun kinez. Nga ana tjetër, edhe Gjermania ka deklaruar se BE-ja nuk do t'i hap dyert Shqipërisë derisa ajo të mbyllë tregun elektrik, sepse ai dëmton interesat tregtare të saj, pasi i stimulon përdorimin e makinave elektrike në dëm të makinave me karburant. Nëse ne ndryshojmë emrin Çamëris, Vall, a do të jenë grekrit më të qetë pas këtij vendimi? E Piri i Veriut është zonë ku grekët kanë ekzistuar dhe do të ekzistojnë. Do të mbrohet minoriteti. Për çka flitet për kthimin e pasurive, nuk kanë lidhje me çamët. Çamët janë kriminal lufte të cilat bashkëpunuan me nazistët dhe me kriminal të luftës nuk bashkëbisedojmë.